Agjencia e Trajtimit të Pronave ka miratuar vlerësimin e pronës për mbi 3800 aplikues. Shuma e dal ka ardhur në zbatim të situatës së vitrë kadastrale dhe ju asaj aktuale. Pra, nëse në momentin e sekuestrimit ka qenë sipërfaqe bujqësore, çmimi për metër katror është për këtë kategorizim, edhe nëse në vitet e mëvonshme sipërfaqja është kthyer në trual. Agjencia kishte detyrimin edhe sipas nenit 19 të ligjit 133 që brënda tre muajve të parë të këti viti të bëndë vlerësimin përfundimtar të gjitha ture vendimeve të cilve ju kishen ndryshuar zëri katastral. Janë plot 3876 vendime që agjensia i ka bërë vlerësimin përfundimtar. Mishit Vorpsi në emër të shoqatës pronësime e drejtësi, shprehet se pronarët, duhet ta kundërshtojnë këtë vlerësim, por edhe për ta ka një afat. Këto pronarë janë të detyruar që bërënda datës 30 pril të këti viti, kur në baronë dhe da fati 30 ditor i të drejtës që kam pronarët për të ankimuar, ta ankimojnë këtë vlerësim të agjensis. Humbja pronarëve nga kjo loj që bëri Parlamenti Shqiptarë dhe Qeveria Socialista të ere kur miratuan 133, që ndonë dhe pikër ishë këtë që dëtërimi që kishe shtetë shqiptar, ta a në maksimumin e mundës. Dhe, dhe në përmjetë në ndryshimeve ligjore e a rriti. Por, si pas këti vlerësimi, do të ketë edhe familje që nuk marim vlerë financiare. Kjo pas logaritës e tokës që kanë marë si kompensim apo vlerave të tjera. Pas rivlerësimit, shumë a korespondon me pjesën e mbetur.